I suggest that we take a picture together. Te Federica Mogherini nuk u takuan që nga 11 tetori i vitit 2018. Por Hashim tha që Aleksandr Vučić patën edhe përballje tjera, si në këtë rast kur homologu francez Emmanuel Macron si një koqëri forumit të paqes e ndau nga liderët tjerë. E po del se para e pasyve të publikut, presidentet e Kosovës dhe Serbisë arritën të vazhdojnë dialogun, veç se në këtë rast e ndërmjetësuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo të paktën për arritjen e marrëveshjes për rivendosjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd, e cila u finalizua të hënën e zyrën ambasadorit amerikan në Berlin, Richard Grenell. Drejtori i Institutit RIDEA, Labinot Grajqevci, vlerëson se kjo ishte temë negociuar gjatë. Kanalet e komunikimit të dialogut Kosovë-Serbi kanë qenë aktive edhe në muajt e kaluar dhe gjithashtu jam goxha i bindur se kjo marrëveshje, kjo letër e synimit që është nënshkruar dje, si e tillë do të thotë është negociuar në muajt e kaluar. Grajqevci paralajmëron edhe diçka tash pas përfshirjes së Amerikës në këtë proces. Zhvillimet të cilat pritet të ndodhin do të thotë në muajt në vijim gjatë këtij viti, do të mund të rezultojnë edhe në atë që mund të quhet apo zakonisht përflitet si marrëveshja e madhe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kësi pritshmërie ka dhe Valon Murtezaj, që për një kohë këshilloi Isa Mustafa në fushën e politikës jashtme, sa ky i fundit ishte kryeministër i vendit. Por Murtezaj në një pikë nuk pajtohet me Grajqevcin. Dialogu duhet bëhet transparent, ose ka dialog ose nuk ka dialog, nuk është çështja vetëm të komunikohet sa për sy dhe faqe. Nëse në të parën jo, për çështjen e dytë, të njëjtin mendim ka dhe profesori i diplomacisë. Bele ka dhe porosi për ekzekutivin e ardhshëm kosovar. Kosova të reprezentohet si shtet, sepse ne jemi shtet, asnjë paqartësi në atë aspekt nuk duhet lejohet dhe është projekt i interesit nacional. Publikisht Vučić mohon se po negocion me Kosovën duke thënë se dialogu nuk vazhdon pa u larguar taksa për prodhimet serbe vendosur nga qeveria kosovare në nëntor të vitit 2018.